Apo më duket jo shqa i djali që në ka knu dje në Prishtinë. Mos më thuj. Na qëlloj edhe në pejto. Edhe që toa. Qa boni, që shje? Mirë, te që shje? Super, për edhe që të jeja. Pej djeshit, thama si në ka knu pejone në Prishtinë, dojnë me në knu edhe në pejt. Ja, ja, më nga në i shoku sot. Ani edhe, që vetë më nësh nështë, ose bashkë e knujmë. Hajde barë, bre pe knujmë, qëllën pëdën bre me ta knu. Hajde, qëllën pëdën me knu sot? Jo, sot gjithë në ati cëllën dush. A e din pejo i lule duka gjinit? Jo. A ja, se dena? Na i nuk kohës ti? Munir, a kina ide që me knuna dy bashkë? Hajde për e kohë. Hajde, Munir, jef na në ide. Hajde, knone, oj blerin. Ti shko na i shoku me njerë në kishë lunja. Se kena shoku në sot në mërë në qafë. Hajde, edhe sot me fitu dhurat. Aj tjetri ka knu ma shumë dje. Hajde, që edhe një kongë për ty pe knoj. Aj tjetri ka knu ma shumë dje, hajde knona ti sot që ata gocë pe jane. Moj gocë pe jane, moj gocë ma gjike, sa shumë të desha, prore me ike, sa shumë hale, shqecime treja, përëndesh, gocë nga i stogu. Se paska arru. Pa në nërë shumë se paska arru.